Përshëndetje. Ja ku takuam përsëri në lëndën Gjuhë shqipe 3. Tema e radhës është Tregim humoristik, Aventurat e Çapaçulit. Shkrimtari është Dionis Bubani. Le ta lexojmë së bashku. Aventurat e Çapaçulit. Çapaçulit tek okulisti. Çapaçulit i dhëmë të shumë më syri, prandaj shkoi në ambulancë. Ai trokiti në një derë. Një infermire i tha se duhej të shkonte te një derë ku shkruhej okulist. Çapaçuli filloi të lexonte tabelat e dyerve. Ja ku qenë ka okulisti, tha me vete, dhe trokiti në derë. Gjagji doktor, mund të hy brenda? Pyeti ai. Hyr, i tha doktori. Çfarë shqetësime ke? Po, ja, sa herë pi qumësht me sheqer, më dhëmë syri i djathë. Mjeku e pa i habitur dhe filloi ta vizitonte me kujdes. Pas pak, duke buzë qeshur, i tha, Çapaçul, të këshilloj që pasi ta përzihesh sheqerin në qumësht, hiqe lugën nga filxhani. Të lexojmë edhe pjesën tjetër, faqet e gjelbra. Çapaçuli po bënte naze se nuk i pëlqenin bizelet. Mamaja, që t'ja mbushte mendjen, t'i hante i thoshte, ha, shpirti mamit, që të të skuqen faqet. Çapaçuli pasi u mendua mirë, ju përgjigj. Jo, mami, e ke gabim, faqet do të më bëhen të gjelbra. Ju bëri për të qeshur, nga shtëpia? Besoj se po. Shpjegojmë fjalorin, tek fjalet e reja kemi vetëm fjalën okulist. Okulist është mjeku për sëmundjet e syve. Formoni fjali me fjalën okulist. Kur të kemi probleme me sytë, duhet të shkojmë te mjeku okulist. Ju nga shtëpia mund të formoni dhe fjalit të tjera me fjalën okulist. Këtu kemi të paraqitur mjekën okuliste duke e vizituar sytë e vajzës. Kthehemi tek pyetja rreth tekstit. A të pëlqyen gazmoret? Pse? Po, gazmoret më pëlqejnë, sepse na bëjnë për të qeshur. Çfarë nuk kuptonte Çapaçuli në gazmoren e parë? Çapaçuli në gazmoren e parë nuk e kuptonte se pse i dhimbte syri. Pse kishte fjalën okulisti? Ai e këshilloi që pasi të përzihente sheqerin në qumësht, duhet të hiqte lugën nga filxhani. Çfarë ngatroi Çapaçuli në gazmoren e dytë? Çapaçuli ngatroi ngjyrën e faqeve me atë të bizeleve. Përse e kishte fjalën mamaja? Mamaja e kishte fjalën që kur u shesh shëndetshëm, të skuqen faqet. Mësuesja ka sjellur dy gazmore ku ju do t'i lexoni dhe besoj do t'ju bëj për të qeshur. Një djalë i vogël kthehet nga dentistja dhe kur shkon në shtëpi e pyet babai. Të dhëm koka, të dhëm bakoma dhëmbi? Djali, nuk e di, e mbajti dentistja. Blerta shikon motrën e vogël që vizaton, por ajo nuk po e kupton se çfarë ka vizatuar Mira. Blerta, çfarë po vizaton Mira? Mira i përgjigjet, një qen. Blerta përsëri, pse ke vizatuar pagoje qenin? Që të mos më haje, i përgjigjet Mira.
Tani për detyrë shtëpie, ju do të shkruani dy gazmore. Ju faleminderit për vëmendjen. Miropafshim në orët e tjera.